Asmunu me dalë se lajt jena, asmunu me dikur në utojnë. Pes di sonë që mund qështë të të një në akuzoni. Hadi si pes, hadi. Se zhego. Popull heroik i Kosovës që nuk... Hadi. Me, të muri. Popull heroik i Kosovës që nuk u përkullim kur për asë një vështërsie, fitimtar i të gjitha betejave, 5 mars të këti tubimi dinitos, ju që keni ardhur këtu duke rizikuar edhe jetin tuaj për të kundërshtuar një padrejtësi të madhe që po i bëhet ushtrisë qendrore të Kosovës. Të nderuar veteran, invalid, familjarë të dëshmorëve, familjarë të pagjetur. Kundërshtuar akuzat e padrejta të një anshme e të ndikuara politikisht nga një pjesë e bashkësisë ndërkombëtare që po i bëhen ushtrisë qendrore të Kosovës tash e 20 vite me radhë të orkestruara edhe nga Serbia dhe alatet e sojna. Shpallja e pazakont e atë akuzave ndaj krerëve të ushtrisë qendrore të Kosovës e befasoi botën qytetare, pa e pirashtuar as ish zyrtar të lartë të Bashkimit Evropian ushtrak e njerëz me të ndikimit me politikë botërorë. Kurse populli liridash të Kosovës, i cili luftoi kundër makinerisë vrasëtore të Miloševićit, ndihmuar edhe nga alatet ndërkombëtare, është gënjur thellë sepse ata që na kanë mësuar që 20 vite për sundimin e ligjit dhe për zbatimin e sundimit të ligjit, po i shkelin vetë këto ligje me forma se si ata i ngritën këto akuza duke ndërhyrë në drejtësi dhe duke thënë këtyre gjykatave karakter politik si pasoj e veprimeve të kësoj gjykate u anullua takimi 27 qëshorit në Washington që ishte parapar për të filluar dhe mbaruar dialogu në mes të krevrat të shtetit të Kosovës dhe ati të Serbisë. Në këtë rast, veprimi i prokurorit është i pa matur dhe i pa drejt, i cili për të ushtruar presion publik ka lëshuar deklarata para se gjykata të nënkonfirmoj ose rëzoj akuzën e ngritur. Prandaj, kjo gjykatë si e tillë është e papranueshme. E papranueshme dhe e njanshme dhe e dyshimt. Propozim akuza është sulm direkt mbi Kosovën, mbi lirinë e saj, të cilën e solli lufta e tretë e ushtrisë qendrore të Kosovës, e mbështetur edhe nga alatet ndërkombëtare. Gjykatat e tilla që janë ngritur njanshëm vetëm kundër ushtrisë qendrore të Kosovës, të cilat e mohojnë gjenocidin dhe krimin e pafund të Serbisë agresore që i bëri në Kosovë, janë të papranueshëm për Kosovën dhe duhet shpër krimi, vrasja, masakra, djegja, plaçkitja, dhunimi, dëbimi masiv, kidnapimet, kanë vetëm një emër dhe një arkitekt i cili është Serbia. Jemi të vetëdijshëm se do të triumfojmë në të gjitha këto gjyqe të padrejta dhe selektive, ashtu siç dolën fitimtarë në Hagë në të gjitha proceset, por edhe një varg gjyqesh të ngritur nga gjykatat vendore të ndikuara nga alatet të Serbisë, unë miku dhe Oleksi. Sepse ne kemi bërë luftë shlirimtare, ushtria shlirimtare e Kosovës është e vetmja ushtri në të gjitha ushtrit të botës që ka respektuar rregullat e luftës në mënyrë të pikë pa bërë as me të vogël ndryshim. Lufta e ushtrisë shlirimtare të Kosovës është luftë më e pasur që ka bërë ndonjëherë ushtrit në botë. Mandej ushtria shlirimtare e Kosovës ka finalizuar me sukses të gjitha përpjekjet e popullit të orë për liri, pavarësi. Që nga lidhja Prizrenit e vitit 1878 deri në fitoren përfimdore të vitit 1999 me dëbimin e forcave përshtuse sepën nga Kosova, jemi krenar
për luftën që kemi bërë, edhe pse ka përpjekjet e vazhdueshme për të mohuar luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Kjo nuk do të ndodhë kur, sepse ushtria shqiptare të Kosovës është e pavdekshme. U pa që në fillim të funksionimit se gjykata speciale në Hagë, dhomat e veçanta dhe zyra prokurorëve të specializuar po bën të kundërtën e asaj që fillimisht ishte paraparë dhe për të cilën ishte arritur pajtimi kjo gjykatë në vend se të kryente punën e vet, për shkak ishte ngarkuar edhe pse e një anshme dhe mjaft raciste shpallët ato akuzat dhe krerët të QK-s që kishte përmbajtje me shumë të një pamfleti, se sa të një akuzë gjykata në fjallë në vend se të merë me punën e vet, ndikua politikisht duke kriua një gjendje të jashtëzakonshme, ju vetëm në Kosovë, por edhe në disa shtetet të Ballkanit perëndimor, të cilët letësisht mund të marrim dimensionin tjetër. Bota qytetruar është në dieni të plotë, Serbia ende nuk është përgjegjur për krimet e atëshme kundër civilëve të pafajshëm në Kosovë. Një kohë për botën demokratike, Serbia ishte shtet gjenocid. Mos harrojnë se veprimet e tilla që i ka bërë kjo gjykatë nuk ndikon pozitivisht në pajtimin e Ballkanit perëndimor. Prandaj, privilegji që po i bë afrohen Serbisë, kjo gjykatë në këtë formë, duke i akuzuar krerët e ushtrisë shqiptare të Kosovës për hatër të saj, është nxitur për gatresa të reja. E themi me bindje të plotë se kjo gjykatë po bën gabim të pafalshëm me veprimet e saj lidhur me propozimin akta akuzën e ngritur ndaj krerëve të UÇK-s nga prokuroria speciale në Hagë. Gjykata dhe drejtësia saj me paraqitjen e tyre në rastin e shpallës së akuzave ndaj krerëve të UÇK-s pas tjerash u vën edhe autoritetin e vet në këtë çast. Gjykata në lejtitje, duke bërë këtë gjykatë jo serioze, fillimisht ishte para barqë të hetoheshin krimet e kryer nga të dyja anët e konfliktit që nuk rezultoi ashtu, sepse kjo gjykatë amnistoi Serbinë dhe krimet e saj të kryera në Kosovë dhe në të gjitha hapësirat e ishë Jugosllavisë, duke bërë për gjithë se Kosovën dhe ushtrinë shqiptare të Kosovës, e cila ishte inkuaduar në luftën shqiptare, është e ditur publike se të gjitha raportet që bëjnë fjalë për krimet e luftës në periudhën prej janorit e vitit 98 deri në dhjetor të vitit 2000, ku janë fokusuar edhe hetimet e kësaj gjykate, raportet dosje të shqiptarë e materiale tjera me të cilat disponojnë kjo gjykatë janë të ndikuara nga Serbia, duke përfshirë këtu dhe raportin e Këshillit e Evropës të vitit 2019, autorit e cilit është senatori zviceran Dick Marty, i cili u financua dhe influencua nga Serbia. Kjo gjykatë po falsifikon të vërtetën, prandaj urgjentisht duhet të merren masa për të rishikuar këto procese që janë shumë të padrejta dhe tepër të ndikueshme. Sjellja e tillë të kësaj gjykate nuk burojnë nga drejtësia shteteve që kanë traditë demokratike, ku çmohen vlerat njerëzore të popujve të lirë. Lufta e UÇK-s nuk mund ta cënoj askush. Luftën e popullit të Kosovës dhe të ushtrisë shqiptare të Kosovës ishte e drejtë dhe shqiptare, dhe si e tillë do të mbetet si një nga periudhat më të rëndësishme dhe më të lavdishme të historisë së Kosovës. Lavdi gjithë dëshmorët kombit. Kema një fjallim, nëse po mundësi. Po, shoqata të bëgosë politikë. Qytetarë të nderuar, jemi mbledhur këtu sot për të ngritur zërin e protestës kundër veprimit selektiv të një anshëm e tendencios të gjykatës speciale, formalo juridikisht e quajtur e Kosovës, e në fakt pjell e Serbisë dhe sponsorve të saj të fuqishëm që tentojnë të barazojnë gjelatin me viktimën. Shoqata e ish të burgosurve politik të Kosovës, shoqat kjo e mira të rinjve që kanë kaluar pjesën më të mirë të jetës së tyre në përbushjet Jugoslave, dihet në çfarë torturash mizore, e kanë ngritur zërin e saj me kohë për ta kundërshtuar imponimin e krijimit të një gjykate që nuk ka shembull të njashëm në botë. Dora gjakatare e Serbisë
e cila ishte impenjuar në spastrimin etnik të Kosovës nga shqiptarët, me vrasje masive të popullatës civile, me djegjen e 200 mijë shtëpive dhe me shpërnguljen masive të popullatës së të merruar shqiptarë nga Kosova, atësa dhe bota demokratike. Më në fund, e lemërisur nga veprimet gjenocidale të Serbisë, u detyrua të ndërhynte ushtarakisht për të ndalur plojën, për të shporur okupatorin sërb e rikthyer popullatën shqiptare në Kosovë. Për këtë i jemi mirënjohës për të përjashtëm pasisë ndërkombëtare demokratike prirë nga SBA-ja, Gjermania dhe Britania. Por si duket, kjo nuk e ka mjaftuar Serbisë që të ndihet e mposhtur dhe fajtore. Edhe sot, pas 20 vjetësh, ajo e sfidon botën demokratike e po armatoset me urgjencë, ndërsa veprimet e saj për të ardhmen e përgjithshme nuk i fshe. Apetitet po i rriten çdo ditë më shumë, sepse i ka mbetur puna e pambaruar. Pse ndodh kjo me një shtet të bombarduar nga bota demokratike për veprimet e saj gjenocidare ndaj shqiptarëve të Kosovës? Kjo ndodh sepse fashizmi e shovinizmi i Serbisë nuk është mbështur, sepse udhëheqja e saj është po ajo që ka shkaktuar dhe udhëhequr luftat ballkanike të viteve 90 dhe planet e qëllimet i ka të njëjta. Ajo nuk pret, por vepron për të sjellë një situatë të re të volitshme për të rikthyer gjendjen në pikën e dëshiruar, për të goditur në themele shtetin tonë, natyrisht ndihmuar dhe mbështetur fuqishëm nga ekspansionistët e tutorët e tyre rusën vej. Dhe tërë kësaj shkon për shtate si me përrosi, për qarja e madhe në kampin përëndimor që kryon për ngosje dhe pasiguri shtetës për ne. Në këtë kuadër, Serbia mbështetur nga Rusia sponsoroi me sukses në Parlamentin Evropian një raport dhe një rezolut bazuar në një narrativ absurde dhe të rreme. Mbi këtë bazë sponsoroi me sukses krijimin e një gjykate speciale për ndjekjen për krimet e luftës vetëm të pjesëtarëve të UÇK-së. Ky është një shërbim i pa precedent që i bëhet një shteti që do duhet të ishte i dënuar për gjenocid në Kroaci, në Bosnë dhe në Kosovë. Nazifashizmi balkanik i ka rënjët në Serbi, dhe ato aty popullit fuqizohen me fajin e veprimeve toleruse dhe rehabilituese të bashkisë ndërkombëtare, ndaj bartësve të tragedive të panumërta në Balkan. Denazifikimi i Serbisë nuk është bërë, e asë që ka nisur të bëhet në njëherë, por pa denazifikimin e saj, nuk do të ketë qetësi dhe paqe në Balkan. Gjykata speciale, në fakt, do duhet të ngritej për denazifikimin e Serbisë, ashtu si që ngrit gjykata e Nürnbergut në Gjermani pas luftës së dytë botërore. Ata pak persona që e ndënuan nga radhët e militarizmit sërb, sot janë herojt e Serbisë, kryen funksione shtetërore dhe politike, ushtarake dhe policore, dhe shpesh janë ligjërues për vizionet e parvojët e tyre para auditorëve të gjërë. Kjo kategori njerëzës është të rehabilituar dhe është aty ku dikur ishte Miloševiqi. Dhe bashkësia ndërkombëtare çfarë mund presë? Demokratizim të tyre të vëhet vullnetshëm? Kjo s'ka për të ndodhur kurrë, sepse gjuha që njeh Serbia është vetëm gjuha forcës dhe detyrimit, dhe nëse vazhdon me tolerimin e saj të deritashëm, gjendja vetëm sa do të përkërcohet. Mos harroni, Serbia është shkaktare e dy luftave kolonialiste, balkanike në vitin 1912
dhe 1913 dhe e luftës së parë botërore që ka marrë miliona viktime në decenën e fundit të shekullit kaluar. Ajo është shkaktare edhe luftave në Sloveni, Kroaci, Bosnjë dhe më në fund në Kosovë. 4 lufta për 10 vjet, 7 lufta për një shekull kundër fqinjëve të vetë dhe tash kërcënon me destabilizim deri dhe me grushteti Kosovën, Malin e Zi, Bosnjën, Macedoninë, Bilja dhe Kroaci. Kjo është Serbia, kjo është shteti piroman, zjarëvënës i Ballkanit, që akoma nuk është mposhtur, sepse nuk është bërë denazifikimi i skenës së saj politike. Sot gjykata speciale e ngritur në bazë të një narrative të rreme, të sponsoruar e paguar mirë nga frymëzuesit e organizuesit e planit gjenocida serbomaz në Kosovë, dhe ndjekja selektive e pjesëtarëve të UÇK-s është atuja e Serbisë, është një kartë e fuqishme e cila do të përdoret me mbështetje për goditje tjera akoma më të fuqishme në themelet e brishta të shtetësisë sonë. Ne konsiderojmë se i vetmi fajtor për krimet e bëra në Kosovë shteti kolonialist e fashist i Serbisë. Hierarkia e saj politike, ushtarake, policore dhe njësitë e saj paramilitare. Andaj, me këtë rast, i drejtohemi bashkisë ndërkombëtare me kërkesën që të ndjekë seriozisht me mekanizmin e drejtësisë që ka kriminalët e luftës në Kosovë, të atyre që ishin dhe që akoma janë në pozitat e larta shtetërore në Serbi, me të njëjtën ideologji serbomadhe, kolonialiste dhe panslaviste. Nga ky tubim proteste, ne kërkojmë që bashkia ndërkombëtare me nismën e parlamentit tonë që ka votuar gjykatën speciale të ndërmarë amandamentimin e ligjit përkatës dhe të zgjeroj kompetencat e saj që kjo të ndjek edhe pjesëtarë të strukturave serbe, qofshin ato qytetarë të shtetit të Kosovës, të ati Serbis apo të ndonjë shtetit tjetër, si dhe të nacionalitetive tjera që mund të jenë implikuar në krimet në Kosovë. Të dashur qytetar, rruga e krimeve të bëra në Kosovë është një dhe e vetme. Ajo qonë pashmangshëm vetëm në Serbi, në zyrat e saj më të larta, dhe të planifikusit, urdhër dhënësit dhe zbatuësit e saj akoma që gjende në pozitat të larta dhe aktrojnë demokrasin, bile edhe talen me viktimat e tyre civile shqiptare, me fëmijët, me gratë e përdhunuara, pleshtë e masakruar, me vrasjen dhe hapjen e qindra, varreve masive, degdisur edhe për së vdekuri në varret masive në Batajnicë, në Borë, në Danubë, në Rashkë, në Lumej, Liçene, në Furnalta, musi në kohën e fashizmit. Ne kundërshtojmë fuqishëm çdo kërcënim dhe shantazhim ndaj Kosovës dhe përfaqësuesve të saj legjitim në bisedimet me Serbinë për të detyruar palën tonë që të pranojë zgjidhje të pafavorshme që është në kundërshtim me nenin 52 të konventës së Vjenës për traktatet. Ne shprehim qëndrimin tonë se me gjykatën speciale, me gjykime selektive të pjesëtarëve të UÇK-s, me to apo pa to, ne jemi të vendosur të qëndrojmë në mbrojtje të shtetësisë së Kosovës, të sistemit të saj demokratik dhe të përcaktimit tonë të paluhatër euroatlantik. Kauza e popullit tonë është drejtë dhe do të triumfoj. Faleminderit. Do t'i më tati një pytje, a kemë të fulle i prezinsisë në kumëtarë Anadolu, a i konsideroni si të vënçme këtë proces, me që ka pasur zërat se nga opozita sidomës, se organizata
të dalë nga lufta duhet të protestojnë sot në selinë e Partisë Demokratike të Kosovës pikërisht si partia më e madhe kur është votuar kjo gjykatë. A e konsideroni të vonshme këtë protestë dhe pse pikërisht po bëhet tani? Faleminderit. Besoj se keni harruar ju para 2 vite organizata e Tiranë Gjupës ka përcuar në anën parlamentin e Kosovës. Pikërisht për këtë çështje. Në dy, opozita, zoti Albin Kurti, pibim trup, është taj fajtori cili në ka genu neve deputetin në rumë e gjithë sedimi me një tjetër, ku kam bisitu me neve, tash për përmeni me emën, kërë kanë bu peticionin bi 15.600 të të canë në shkrime, e kemë nërzu në parlamentin në Kosovës para 2 vite, dhe si s'keni harru, dhe në kanë thonë si kena me votu për shqyqizimin gjukatës. Dhe po kjo opozit tash si fletë, që thot duhet me protestu para Partisë Demokratike, është që s'ka dosht të votor shqyqizimin gjukatës, që ndimon atë ko partive të cëtë ishë opozit. Ishë PDK-ja, Alianca dhe Nisma, e kjo atërë përkujtoj dhe s'dosht të votoj për rëzimin së gjukatë. Shkua të kur që shka, së shkullit. Atërë njëftoj, ne do të jemi çdo kohë me juve, do t'ju njoftojmë me kohë për protestën ashme kur do të bëhet. Dhosh Zoti, se sa më shpejt çaron ata të cilët janë në spitalin që ke usnë në Kosovë, Prishtinë, dhe dhosh edhe ju shpejmë kushtim me gjithë aty në familje që kanë humbur të afërt me ty në gjatë ti virusi COVID-19. Ato vendos këshillë organizimi protestës, si cilë është i përbërë nga shoqatet të dalën nga lufta, dhe çdo sa me kohë do t'ju informojmë. Faleminderit juve. Faleminderit juve gjithë. Я сижу по фактору.